Vlerësoni punën dhe sukseset e shkollës Azdreni. Faleminderit për pyetje. Shkolla Azdreni këto 11 vjet është një prej shkollave më të mira të qytetit Pejës, po besoj edhe një ndër shkollat më të mira në Republikën e Kosovës. Ne jemi ardhmja e këtij vendit. Çfarë mendoni për ne? Ju jeni më të mirë të botës, edhe keni me bo këtë vend më të mirë, e më të dashur, e më të bukur. A mendon se sporti ndikon në forcimin e trupit dhe mendjes? Po, sporti është një ndër shtyllat më të rëndësishme në zhvillimin e njeriut, ndikon jashtëzakonisht shumë në forcimin e trupit edhe mendjes. Normalisht ne gjithë që punojmë në sport, qëllimi ynë parësor është që të ndërtojmë fëmijë cilët në të ardhmen do të bëhen imazh i mirë për gjithë shoqërinë, kështu që gjithmonë insistojmë që çdo fëmijë, çdo prind i dërgojë fëmijët në sport në mënyrë që t'i rrisin aftësitë e tyre psikofizike dhe të bëhen në të ardhmen njerëz të mirë edhe personalitete të veçanta deri në përfaqësimin e shtetit. Në të ardhmen gjithsesi çdo sportist i nivelit lartë është edhe një diplomat i shtetit të vet. Sa është i rëndësishëm shëndeti në trupin e fëmijëve? Shëndeti është më rëndësi për arsye se nëse shëndeti është i mirë, atëherë edhe mendja është e mirë. A mund të jemi sigurt dhe e mbrojtur? Mund të ndihesh e sigurt dhe e mbrojtur sepse ne jemi këtu për juve. Po mbrojtjen tuar, a kam të drejtë të dëgjohem? Po dashur, ke të drejtë të dëgjohesh. Të drejtat e fëmijëve janë të drejta që çdo fëmijë në botë duhet të ketë për të rritur të lumtur. Është e drejta jote të shkosh në shkollë, të luash me shoqet dhe shokët, të qeshesh dhe të ëndrosh për të ardhmen. Ti je mbrojtur dhe le të rriturit kemi përgjegjësi për këtë. Kur vini në shkollë si pren, a harani që jeni ministër? Po, gjithmonë kur jam në shkollë dhe në shtëpi jam veç prind i bukuroshës Anda. Na kur me hes mala duhet një shtak për bicikleta. Në rregull, do ta flas me kryetarin e komunës edhe rregullojmë edhe shtekun për bicikleta. Ku ka muzikë, ka harmoni dhe dashuri. Këtu i rrethuar me ardhmërinë e vendit tonë.